Mirëdita miqtë e mi të YouTube-it. Sot do t'ju prezantoj një model tjetër, edhe ky është një model i thjeshtë dhe i bukur. Këto mund të punoni me dy ngjyra, me ngjyrë të bardhë ose me bezhë, të bardhë me të kuqe, varet nga dëshira juaj, mund ta bëni edhe të kuqe komplet, Po unë po e bëj të bardhë me bezhë. Atëherë, ky këtë modelin mund ta bëni katrore, mund ta bëni dhe stërgjaçe, mund ta bëni dhe në formë rombi. Atëherë, skica në formë rombi është e tillë. Këto gjatësitë mund t'i bëni sa të doni. Mund t'i bëni 1 2 3, 1 2 3 4, 1, 2, 3, 4, 5, e pastaj vjen duke u zbritur. Ja, unë kam dy skicat këtu. Qoftë do ta bëni me 3, rreshti i parë, 1, 2, 3, i dyti do vi 1, 2, 3, 4 duke shtuar, edhe i treti do vi 1, 2, 3, 4, 5 duke u shtuar. Pastaj, Vjen shtesa tjetër nga poshtë, siç ka ardhur kjo këtu lat treshja, tani do vijë duke zbritur, do vijë 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 të dali ky krahu si është filluar edhe del duke zbritur. Edhe kjo ka formën e një rombi. Kështu. Unë e kam bërë me 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 Rreshtin tjetër do ta bëj me 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe pastaj do vi prapë duke zbritur nga poshtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4 Më siç vijnë këtu të barabarta, këto tre rreshtat Kështu do vijnë dhe këtu të barabarta dhe del forma e rombit. Kush dëshiron, mund ta marrë skemën këtu. Atëherë, ky modeli që kam nisur unë, do bëhet një rresht e bardhë, një rresht bezhë. Tashi do bëj rreshtin e bardhë. Fillimisht do t'ju shpjegoj se si është bërë ky modeli. Ky modeli fillon këtu në mes. Atëherë, Kjo fija që punoj unë, është fije 30, është pambuk, dhe janë fije turke dhe janë shumë të mira për të punuar për të bërë mbulesat e tavolinave. Fillimisht, do bëjmë 8 zinxhirë. Atëherë. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë. Edhe e kapim këtu. Do bëjmë një, dy, tre zinxhirë dhe do bëjmë tre mbushje. Mbushje mesatare. Tre zinxhirë, një, dy, tre. Bëjmë prapë tre mbushje. Bëjmë prapë tre mbushje. Tre zinxhirë, një, dy, tre, mos harroni tre zinxhirë, tre zinxhirë, tre mbushje. Një, dy, tre zinxhirë, tre mbushje, Një, dy, tre dhe do ta kapim këtu në anësore ku bie treshi. Një, dy, tre. Dhe e nxjerrim pa lak. Tani, rreshti i dytë, këtu u bën 3. Rreshti i dytë do bëhet me 7, me 11, me 15. Pastaj vjen duke zvogëluar, do bëjmë një kuti, do bëjmë 11 në kuti në anën tjetër. Pastaj vjen 7, pastaj vjen 3. Siç ka filluar me 3, do mbyllet prapë me 3. Për të kaluar këtu te kurriz peshku ose te këto mbushje tunasore, këtu do kalojmë me mbushje pa lak. Që mos ta dali gjithmonë këtu në mes ai punimi i mbushjes, të jetë i barabartë në të gjitha krahët. Pa lak. Dhe tani do bëjmë 3 zinxhir. 1, 2, 3. Do bëjmë 2, 1 zinxhir dhe një këtu 2 mbushje. Do bëjmë 3 zinxhir, 2 mbushje, 2 mbushje këtu, 3 janë këtu 1, 2, 3, 4, 5. Edhe 2 këtu, 7, 2, 4, 6, 7, siç e thashë 7, 11, 15. 1, 2, 3 zinxhir, 2 mbushje, Do bëjmë prap gjithsej 11, 7 mbushje. Ja, u bën këtu 5, edhe 2 këtu, 7. 1, 2, 3 zinxhir, 2 mbushje, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3 zinxhir. Do bëjmë prapë 7 mbushje. 2, 3, 4, 5, edhe 2 janë këtu, 7. Ja. Është katrori këtu i mesit. Rrjeshti tjetër. Gjithmonë këtu, kur bashkohet, këtu gjithmonë do kalohet pa lak. Ose me lak, ose pa lak, si ta keni më të lehtë. Më e lehtë është ta bësh çik me lak. Kurse këtu bëhet pa lak. Bën prap 1 2 3, 2 zinxhir. Dy mbushje më falni, 3 zinxhir. Dy mbushje. Dhe tani do bëhet nga 7 do bëhet 11 mbushje. 3 4 5 6 7 8 9 10 edhe kjo 11 Është model i thjeshtë, bëhet shumë shpejt. 1 2 3. Tash një qendër tavoline të ha pak kohë, në qoftë se je edhe në punë ke dhe punë shtëpie, të ha kohë. Se kisha ca ndjekës që më pyetën sa sa kohë të ha një qentro, Por ajo varet, e para punës varet njëherë nga vullneti edhe nga koha e lirë që keni. Unë jam pensioniste, një qentro të madhe për tavolinë e mbarova për 15 ditë a 20 ditë një gjë e tillë, sepse pensioniste jam, po kam dhe punë të shtëpisë. Ja dhe tjetra 11. Dhe kështu do vi kjo deri në deri në fund. Gjithsej janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rrjeshta. Ka filluar me 3, do bëhet pastaj prapë me 3. Do bëhet rrjeshti tjetër me me 4, me 15 dhe pastaj fillon prapë mbyllja. Tani, Kemi ardhë te rreshti i 15, me mbushje me 15. Tani këtu do bëjmë tre mbushje, tre zinxhir, tre mbushje prap, do bëhet kurriz peshku. Është kjo këtu. E do vi duke u bërë kutia. Edhe do shtohen kutiat. Nga një, dy, bëhen tre, edhe rreshti i fundit bëhet komplet me kutia dhe pastaj bëhen këto mbushjet anësore. Do bëjmë një, dy, tre zinxhir. 3 zinxhir. Do ta kapim këtu 1 2 te e treta e kapim. Do llogarisim 11 mbushje. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 edhe 1 11 2 4 6 8 10 ja 12 11 1 2 3 do bëjmë kurriz peshkun me nga 3 mbushje Është edhe vapa dhe na është edhe çik grepi. 2 3 1 2 3 zinxhir. Tre mbushje. Prap kuti 1 2 3 Dhe do vi rrumbullak deri në fund. Ja dhe një herë, 11 mbushje. Në fillim dhe në mbarim është kutia. Dhe 11 mbushje. Rreshti tjetër prap bëhen dy kutia, por kutia pa lak. Jo me lak. Ja kapen kështu këto. 2, 4, 6, 9, 10 edhe 1, 11. 1, 2, 3 zinxhir dhe do bëjmë mbushjen. Ose kurriz peshkun. E nga 3 mbushje. 1, 2, 3 zinxhir dhe 3 mbushje. Dhe kështu do vi deri te rreshti tjetër rrumbullak. Dhe pasi erdhëm këtu në fund fare, e kapim te kurriz peshku dhe e nxjerrim pa lak. Kalojmë prapë këtu me lak ose pa lak, si të keni dëshirën, por unë më mirë e kaloj me lak sepse e punoj më mirë mbushjen. Në fund fare e bëj pa lak. Tash e vazhdojmë prapë. E njëjta procedurë do vazhdoj derisa të ngelet me 3. Kjo. Ja të edhe këtu, 3. Bëjmë kurriz peshkun prapë. Tre, tashi. Këtu bëm 3 zinxhir. Tani do vazhdoj me 4. 2, 3, 4. Dhe do kapet kështu pa lak. Ja. 1, 2, 3, 4. Tani do dalin 7 kutia. 7 mbushje, më falni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, ja, edhe njëherë këtu, pa lak, që dalin kutia rrumbullake, 1, 2, 3, 4, dhe bëhet kurriz peshku. Dhe kështu vazhdoj xhiroja deri në fund. 3 Edhe kështu do vi kjo rrumbullak deri këtu. Pastaj derisa të mbaroj kjo me 3, do bën një rresht me kutia rrumbullake. Ja siç e kemi dhe këtu. Tashi i kemi mbaruar këtë deri me 3 këtu. Tani do bëjmë këto mbushjet në anësore. Se si bëhet kapja e modelit e modeleve të qendrave, unë e kam shpjeguar në videot e mëparshme, nëse më keni ndjekur në kanalin tim të YouTube-it. 1 2 3 Bëjmë 3 mbushje. Tani fillimisht do ta kapim këtu pa lak. Këtu do bëjmë 5 mbushje, 10 mbushje me nga 5. 3 4 5 2 zinxhir, 5 mbushje prap. Një kuti e kapim pa lak dhe një kuti do bëjmë mbushjen. 5 mbushje, ose 10 mbushje nga nga 5. Tani këtu do ta kapim pa lak, dhe gjithmonë mbushja do të bjerë këtu te kjo treshja. Shikoni? Gjithmonë ka rënë tek treshja mbushja. Gjithsej do të 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kutia. Ja, këtu pa lak. Marrim lak dhe do bëjmë mbushje. Do bëjmë 5 një herë. 3, 4, 5, 2 zinxhir, 5 mbushje të tjera që bëjnë 10. Edhe del kjo kështu. Edhe këtu nëpër këto bëhet kapja te këto kutijat këtu. Pa lak. Marrim lak edhe bëjmë prap mbushjen. 10 mbushje, 2 herë nga 5. 5, 2 zinxhir. Ndërsa te cepi, do bëjnë 3 herë nga 5 mbushje. Sepse bëhet kjo kapja këtu. Janë 5, 5, 5. Këtu janë 2 nga 5, 1, 2. Këtu janë 3 sepse kapet këto lulja këtu, shiko. Kur bëhet kapja këtu, 1, 2. 1, 2. Kurse këto janë nga 1. 4 dhe 1, 5. E kapim pa lak. Ja tashi. 1 2 3 4 edhe 1 5 1 2 1 2 3 4 edhe 1 5 Do bëjmë dy zinxhir prap edhe kapet prap këtu. Në qoftë se do bëhet kapja, kapja bëhet në këtë mënyrë. Siç e kemi këtu, e fusim këtu, se unë e kam shpjeguar si bëhet kapja e centrove, por megjithatë po jua tregoj edhe një herë, e nxjerrim pa lak, bëjmë një zinxhir dhe pastaj bëjmë 5 mbushje të tjera. Këtë po e bëj për provë se nuk e ka vendin tani këtu kjo, se do bëhet rrjeshti me të bardha me asaj bezhës. 5. Tani bëhet pa lak. Bëjmë 5 mbushje. 1 2 3 4 5 e kapim te kjo këtu në mesin e kësaj që kemi lënë bosh e nxjerrim pa lak dhe do bëjmë prapë 5 mbushje të tjera 1 2 3 4 edhe 1 5 ja si bëhet edhe kapja Kjo është edhe kapja tjetër. Kur të vi këtu do kapet edhe këtu, krahu tjetër edhe këtu në këtë. Prandaj kjo është për qoshet, këtu dhe këtu. Këtu vazhdon vetëm me këtë kapjen këtu në mes dhe kështu do vazhdoj kjo mbushja deri në në fund kështu. Mbushje kuti, mbushje kuti ose lule kapet këtu, lule bëhet kapja pa lak, lule kapja pa lak, lulja këtu. Gjithmonë do llogariten që lulet janë nëpër cepa, është te këto, do të bjerë këtu te treshja, edhe këtu, domethënë mbushje, kapje pa lak, mbushje, kapje, mbushje, kapje, mbushje, kapje. Ky është edhe modeli për sot. Ja dhe skemën kush do që ta marri. E kam bërë dy herë. Ndaç bëjeni me 3, ndaç bëjeni me 4, po të doni ta bëni katrore, po të doni ta bëni stërgjatëshe, për shembull, siç janë këto dy rrypat, mund ta bëni me katër rrypa për tavolinat e mëdha. Mirë u dëgjofshim në modelet e tjera, prap modelet e tjera të bukura dhe të thjeshta. Ky është edhe modeli për sot. Ju uroj të kaloni një natë dhe një, një ditë të bukur, më falni. Kujt i pëlqen modeli, të bëjë pëlqime dhe komente. Kush ka ndonjë sugjerim, mund të na thotë çfarë punësh doni, çfarë centrosh doni. Mund të lërë koment në kanalin tim të YouTube-it Luiza Dori. Këto centro unë i punoj me grep 1.40, siç ju thashë me fije 30 pambuk që janë turke. Mirë u dëgjofshim në videot e radhës.